Opinionisti Big Brother VIP Arber Hajdari tuar në rubrikën në Flipnet Deal ka dhënë një lajm të bukur. Arbri tha se ai dhe bashortja e tij Vlera kanë plane dhe dëshirë për të zgjeruar familjen. Kam dëshirë të kemi familje të madhe, pastaj gjërat e tjera janë në dorë të Zotit. Kam qenë vajzë, u shpreh Arbri. I pyetur se si është jeta me bashorten, opinionisti tha: "Partneri duhet të kuptojë se cili është prioriteti. Unë fal Zotit e kam gjetur njeriun që më kuptoi. Pjesë e suksesit tim është edhe ajo."